Kalimi i shërbimeve online nëpërmjet portalit e-Albania nga data 1 maj duket se ka krijuar vështirësi jo vetëm për individët, por edhe për subjektet tregtare. Ekonomistja Edlira Jakova shprehet për Adrianet se bizneset që po përballen me problematika janë ato të formatit SHPK. Ato bizneset të cilët po hasin vështirësi janë bizneset të formatit SHPK. Si kanë funksionuar më parë që çdo problematikë që kanë pasur, çdo nevojë si për hapje të një subjekti të ri SHPK-ja, ashtu edhe për nevojat e ndryshimeve të shitjeve të aksoneve apo ndryshimeve të adresave, bëheshin në portalet e QKB-s, tashmë nuk bëhen më, por presupozohet se duhet të bëhen online. Por kjo gjë nuk po funksionon dhe u bë thuajse një muaj që bizneset nuk gjejnë zgjidhje. Duke shpjeguar procedurën që duhet të kryer nga aplikuesit, specialistja e fushës tregon se ka shumë raste kur përgjigja që vjen në mënyrë elektronike kërkon hapa të tjerë shtesë, të cilat, si pasojë mbylljes së sporteleve fizike, nuk mund të zbatohen. Mund të them shumë raste konkrete, por po ju them një procedurë të përgjithshme të cilët bizneset duhet të ndjekin. Një person i cili bën aktin e themelimit të shoqërisë së tij të formatit SHPK, bën edhe statutin e kompanisë, për ku përcaktohet dhe administratori, duhet që ky administrator të bëjë aplikimin në Albania për themelimin, për hapjen e biznesit. Pasi bëhet ky aplikim, vjen refuzimi nga sistemi i Albanias me arsyetimin që mungon në shkrim elektronik. Për pajisje në shkrimin elektronik, individi i cili aplikon për në shkrimin elektronik duhet të ketë një profesion të lirë të tipit avokat, noter, arkitekt, farmacist, ose të jetë administratori një biznesi. Pra, unë si individi thjesht nuk mundem dot të aplikoj për në shkrimin elektronik dhe si pasoj, unë nuk mundem dot që të bëj aplikimi për hapin e një biznesi SHPK. Në këto kushte, kjo kategori po penalizohet, ndërsa subjektet tregtare që po hasin vështirësi nuk i përkasim vetëm dursit. Kjo që biznesit i ka penalizuar shumë, edhe në kanalet e kontaktit të cilët ato kanë pasur me zyrat e QKB-s nëpërmjet numrit telefonit, apo edhe adresimit në adresat e emailit të ankesave, nuk kanë marrë thuajse asnjë përgjigje. Normalisht është një problem i cili nuk prek vetëm qytetin e Durrësit, absolutisht, jam e bindur që prek gjithë Shqipërinë dhe ne duhet të bëhemi bashkë të gjithë për të gjetur një zgjidhje. Nga ana tjetër, kjo problematik është ndryuar në një pengesë edhe për investitorët e huaj. Me këtë problematik që po hasim, mos të pretendojmë që investitorët e huaj të vinë dhe të investojnë në Shqipëri. Sepse ne, me mos funksionimin ton si sistem, nuk po japim dot zgjidhje problemeve tona dhe automatikisht biznesi i huaj që po vjen, do hasi dhe i këtë vështirësi. Për ne investitorët e huaj, po i përzëm në thonjza, me vetëdije të plotë, por kjo gjë është kosto për shtetin tonë. Ekonomistja Jakova shesë si zgjidhje funksionimin paralel të dy sistemeve, ati elektronik, por në të njëtën kohë edhe ofrimin e shërbimeve në përmjet sporteleve fizike, duke krijuar biznesit terenin e përshtatshëm për të kryer aktivitetin e tij tregtar, veçanërisht në këtë fillim sezonit turistik. Unë mendoj që një zgjidhje mund të jetë funksionimi paralel derisa kjo avari të sillet në vij, edhe i sporteleve siç ka qenë më përpara, por edhe i sistemit i Albania. Duhet ta bëjmë sa më shpejt sepse është kosto për bizneset, është humbje kohe. Jemi në fillimin e sezonit turistik dhe normalisht stopimi i punës për bizneset e mëdhaja është shumë penalizues qoftë për vetë biznesin, qoftë dhe për ekonominë shqiptare. Nëse vërtet duam të japim zë Shqipërisë në sektorin e turizmit, nëse vërtet duam që ekonomia jonë të ecë përpara, të kemi një rritje ekonomike, duhet të vijmë më në ndihmë biznesit, të japim zgjidhje problemeve të tyre sa më shpejt.